ambasadori i Amerikanë. Dy radhimet e dy liderëve kryesorë të vendit, e presidentes dhe e kryeministit tonë. Presidenti ja thot, i klasifikon media, thot, mediat profesionale dhe të guximshme. Dhe me tjerat nuk në han pala që kanë dorë me të adin. Nuk ka media, nuk është ajo aty për me saktu cila media është profesionale, cila jo. Sepse nuk është ajo kësi kërredaktor, asë redaktor gazetash. Une nuk e di pëse ka herë ju kësha thonë Androni, une po bona president t'i bonë redaktor. Hajt një pytje. Po. A janë gjitha mediat profesionale? Jo, edhe media ma profesionale mund të ketë shkarje nëjëherë, mund të ketë gabim. Ne jemi njerëz, gabojmë edhe na. Po se nuk klasifikohet kështu. Mediat profesionale dhe jo profesionale. Hajtë bo letë në thotë presidenti a nesër, pe i boftes publike, letë në thotë cilat jo profesionale. Prandaj, ndërka që më falve shtë ambarre dhe një fjali kushtim. Dërsa të cicerima që po i thuhet në Twitter, zotit kërë ministrë, kjo skandalioze. A dini pse? Për arsye se aj militantet e ti, këto brigadat e internetit, po i len me vazhdu me nasho. Nuk për ju të regon që nuk bënë. Se këse gjuhën Shqipe duhet e tha beka, duhet më të thonë këtyjnë mëni se nuk bënë më shonë gazetat dhe gazetarë. Për arsy se se nërët vetë demokracia, vetë ideja e qështis të në cilën nga për ndërtojnë. Një abotasht. Sepse, prandaj, do më honë aj, e bënë vesh me e lagrujen për tujt, që më honë dikush e paska shku një fjali, por fonësave dë vetë, që jonë gjusë milioni e ma shumë, nuk ju thot, stop, zbon më me fyrë me shokë gazetarët. Prom, mu më vjen... Përta shojmë asociacioni gazetarëve nëse e paska parë si problem. Vjen mesaj, ju s'kini drejt me kritiku qeverin. Se këtë problemi tash është që gazetarëve më mbyllë goja mus me kritiku qeverin. E kush e thot, që ta militondat, si do mos edhe këto ta them nga mërgata. Dhe, adin për i qka i di, zërtar i lorë. Ndi gjo kushtim, zërtar i vetëvendosjes. Po. Psikiatër me profesion. Shiko, e po të sot, kush nuk e ka po që për ju të regoj? Jo, blyta. Leta shedhe publiku. Po, që shiko. Leta shedhe publiku. Po, që e ka publiku kalëzo. Thot, neuropsikiatri blyta, debatet politike po arrisit tension në gjakut qytetarëve, për ju shkaktojnë stres dhe kjo mund të shkaktoj, thot, kësi tensionet shoshdurëve. Dë më honë, ajë përdoj me mbyllë debatet, mus me folna për qeverin, mus me folna për kritikë qeveritare. Ka folë nga aspekti shkencor... Oshte pavërtet, që tukë problemi maj madhosht që shkenca... Më falë. Edhe thëtë unë i kumpo, thëtë një farë testi me do pacient mit e i kumë vetë, që ka për qëtësër për këshyri debatet, për kush drecit për shtin me këshyri debat me zërë. A u tëtë, që do është problemi, ndërëjët e kikës parë pilotin ndërë, ndërëjë kanolit, që të kanolin 3, kanolin 7, 10, që ka lidhje kjo po. Po, po, që kjo, shiko, këta përdojnë me ushqyri. Televizion në gazetarve, kanolin 10. Kushtim, këta përdojnë me shdo kusht me indzit që të lymin, e shqoshnis kunder kritikës, nuk është shumë problem gazetaria edhe hullumtimi. Problemi është musë me othy tehun njerëzë, musë me kritiku qeverin. Qëto është problemi maj malë. E nuk e din që qeveria që skrytuat...